Shërbimet dhe bujqësia vjojnë të mbajnë peshën kryesore të punësimit në vend. Rreth 80% e shqiptarve punojnë në këto dy sektor, 22.9% në të parin dhe 37.4% në të dytin, sipas Institutit të Statistikave që ka analizuar të dhënat e vitit të shkuar. Ndërkohë, jo të gjithë ata që kanë një punë marrin dhe një pagë. 21.6% e të punësuarve janë punëtor pa pagesë, më shumë gra, gati 28.7%, se burra 15.9%, thot Instituti i Statistikave, që ndërkaq sqaron se punojnë në biznesin e familjes. 24.5% e punonjësve paguhen për punën që bëjnë, ndërsa 34% janë të vetëpunësuar. Ndërkohë që po sipas Instat, burrat e kanë pasur më të lehtë se gratë të gjejnë një punë. Hëndeku gjinor në punësim për grupmoshën nga 15 deri në 64 vjeç ishte 14.3%. Vitin që lan pas, 52.4% e grave dhe 66.7% e burrave të kësaj moshe arritën të siguronin një punë.